takimi do të zhvillohet, samiti do të zhvillohet. Në këtë mënyrë, samiti i procesit të Berlinit, për herë të parë në historinë thuajse 10 vjeçare të procesit, do të zhvillohet në kryeqytetin e një shteti të Ballkanit Perëndimor. Procesi i Berlinit ka treguar për vitin 2014 se çfarë potenciali ndodhet në bashkëpunimin e gjithë përfshirës të 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor. Në takimin e fundit në nëntor, pjesëmarrësit nënshkruan tre marrëveshje të rëndësishme për krijimin e tregut të përbashkët rajonal. Shqipëria priu me shembull të mirë dhe në janar ishte vendi i parë i rajonit që ratifikoi të treja marrëveshjet. Ky është një model i mirë për rajonin dhe një përparim i rëndësishëm, sepse me një treg të përbashkët në rajon krijohen përkatësisht garantohen katër liri të bazë, qarkullimi liri personave, i mallrave, i shërbimeve dhe i kapitalit. Integrimi i shpejt i të 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dëshiroi të ritheksoj për qeverinë gjermane, qeverinë time gjermane ka rëndësi strategjike. Ne dëshirojmë të mirëpresim ata sa më shpejt të mundur si antar në Bashkimin Evropian. Prandaj përparimet në negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian, përparimet e Shqipërisë, janë një sinjal shumë i mirë. Thelbi i negociatave është të mbetet forcimi i sundimit të ligjit. Prandaj është mirë që antarë të rrjeteve kriminale, por dhe zyrtarë të rangut lartë në rajon, ndërkohë janë paditur dhe janë dënuar. Mediat e lira dhe të pavarura janë pjesë përbërëse thelbësore e demokracive tona evropiane. Prandaj ka rëndësi, natyrisht kemi nevojë për një mjedis ekonomik me siguri juridike dhe transparent. Lufta e agresionit të Rusisë kundër Ukrainës, kundër një shteti sovran në Evropë, na sjell përpara në mënyrë të dhimbshme para syve që arritjet evropiane të dekadave të fundit jeta në hapësirë lirisë, demokracisë nuk janë të vetkuptueshme. Ne duhet të angazhohemi nga e para çdo ditë për mbrojtjen dhe forcimin e tyre. Prandaj dëshiroj ta shfrytëzoj këtë rast për ta falendëruar Shqipërinë. Shqipëria merr përsipër në plan ndërkombëtar me rolin saj konstruktiv si antar jo i përhershëm i Këshillit të Sigurimit të OKB-s, si antari NATO-s dhe antari OSBE-s dhe në shumë në forume ndërkombëtare përgjegjësi të madhe. Ajo i mbështet vendimet e politikës së përbashkët të jashtme të sigurisë të Bashkimit Evropian me 100%. Marrëdhëniet bilaterale midis Gjermanisë dhe Shqipërisë janë të shkërqyera. Që për 35 vitesh, Republika Federale Gjermane bashkëpunon ngushtë me Shqipërinë. Pikërisht në këto kohë të vështira, ne jemi të gëzuar që e llogarisim Shqipërinë si një partner të besueshëm në skenën ndërkombëtare. Më lejoni të them në fund në mënyrë të qartë, qeveria e drejtuar prej meje është e angazhuar që Republika Federale e Gjermanisë të mbetet një partner i ngushtë dhe i besueshëm i Shqipërisë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Dua ta falenderoj nga zemra kancelarin për mikpritjen dhe për angazhimin e tij personal, si dhe për vullnetin e shprehur qartë të qeverisë federale për ta mbështetur vimësisht Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor në këtë periudhë kaq të rëndësishme për ne, kaq të rëndësishme për vetë Evropën. Dhe jemi mirënjohës, besoj jo vetëm unë, po të gjithë liderët e rajonit që këtë vit samiti i procesit Berlinit postohet në rajon për herë të parë. Dhe personalisht jam i lumtur që Tirana është zgjedhur si vendi i zhvillimit të këtij samiti. Ky samit do të jetë një samit që do të vazhdojë në rrugën e çelur thellimin e procesit, do të trajtojë sigurisht bilancin e arritjeve të këtij procesi dhe patjetër objektivat për t'u arritur më tutje,
si dhe do të fuqizoj bashkëpunimin në rajon. Edhe më shumë, bashkëpunimi rajonal është e vetmja rrugë që ne kemi dhe në këtë rrugë jemi me fat që Gjermania është një bashkëfutar i vëmëndshëm dhe njëkohësisht një bashkëfutar i përfshirë drejt për drejt. Disa sociale dhe sociale në Ballkanin Perëndimor për disa element të rëndësishëm të konvergjencës së standardeve të jetesës me Bashkimin Evropian, si dhe për domosdoshmërinë që Bashkimi Evropian të hedhë një hap më tutje në funksion të mbështetjes së fuqizimit të mekanizmave që do ta bëjnë këtë konvergjencë të realizueshme. Në anë tjetër kemi folur edhe për procesin e integrimit dhe për sfidat e tij. Është një proces i bazuar tek merita individuale e çdo shteti dhe ku ka shumë punë për të bërë. E për këtë arsye kemi diskutuar edhe për se si Gjermania mund të na ndihmojë në angazhimin e më shumë burime njerëzore në aspektin e mbështetjes për gjithë atë makineri që duhet ngritur në funksion të përgatitjes ligjeve dhe të akteve nënligjore për të adoptuar tërësisht me Bashkimin Evropian. Patjetër që kemi diskutuar edhe për rajonin, Shqipëria, qeveria jonë, unë personalisht e mbështesim fuqimisht planin e paqes dhe të normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Në këndvështrimin ton është një plan absolutisht shumë përmbajtësor dhe njëkohësisht shumë realist, i cili sjell normalizimin e nevojshëm dhe të shumë pritur dhe të cilin të dyja palët duhet ta trajtojnë jo vetëm me seriozitet maksimal, por me të gjithë kurajën e domosdoshme. Edhe njëherë faleminderit dhe më vjen shpalli edhe datën e propozuar nga pala gjermane dhe absolutisht e pranuar për ne, që është 16 tetori i këtij viti, ku do të punojmë së bashku dhe ku zyra e kancelarit do të angazhohet për ta shoqëruar samitin dhe me një forum të rëndësishëm të biznesit me pranin e bizneseve të rajonit dhe të bizneseve gjermane. A dhe fundit fare, besojmë që në Tiranë